Elba, ka ndonjë parashikim apo ndonjë përmbledhje të dëmeve që mund të jenë shkaktuar deri tani banesat, ju përmendët tre hotele luksoze, por edhe banesat e qytetarëve që ka, vetëm të ty them se selia e rajonit të Sicilis, e cila është rajoni me goditur nga vete zjarrit, është pa energji elektrike. Apo në aeroporti i Palermos u doj në shumë zona të tij nga vatra e zjarrit, edhe pse u kthye operativ. Pra dëmet janë nga mjaft të larta. Apo në Lombardi flitet rreth 40 miliardë euro dëme, i cilat për shkak të motit të keq, të rëngatave të qiut, rreshjeve të breshërit, më fali, me një centimetra gati sa një top tenisi. Pra gjëra më vërtet të forta kur e shikon si në video, si në fotografi, si në dëshmitë e qytetarëve. Por qeveria italiane në farë mënyrë për sa i përket modit në zetë, unë kam përcjellë dje si lajm, nuk e di sa është vënë në vëmendjen e telespektatorëve shqiptar, ka hartuar, ka firmosur dje një draft urgjent apo draft ligj, siç e quani ju në Shqipëri, i cili është i barazlefshëm ato drafte nëse keni në memorien e shqiptarëve, draft ligjet në kohën e Covidit. Pra janë drafte që firmose me urgjent nga qeveria dhe aktivizohen me njëherë për shkak të emergjencës që ata kërkojnë. Ky draft bënte pikërisht me protokollin e punës për shkak të motit të nxehtë, temperaturat e larta për punonjësit. Është një draft i hartuar mes Ministrisë së Punëve e Çështjeve Sociale dhe palëve siç janë sindikatat, si përmarrësit dhe përfaqësuesit e punëtorëve, të cilët kanë kërkuar që në mot të nxehtë, në sektorët e punës, siç është sektori bujqësisë, siç është sektori ndërtimit, të ndërpritet puna në ato orë të nxehta, sepse është e papranueshme që në 2023-shin të kemi viktima, siç e thatë edhe ju, rreth 6 viktima pra për shkak të motit të nxehtë. Kanë kërkuar të ketë çdo vend pune, një mjek i cili duhet të studioj, duhet të analizoj, duhet kujdeset çdo ditë, çdo orë për gjendjen fiziko-psikologjike të çdo punëtori, sidomos në këtë situatë të pazakontë klime. Pra është një protokoll me 11 faqe, i kthyer një draft ligj, në farë mënyrë është hapi i parë që qeveria Meloni po merr për të ndihmuar atë çka është dhe ka sjell klima moti në Itali. Në farë mënyrë është edhe një kërkesë së falje për ta përkthyer kështu, pasi qeveria e djathtë nuk ka qenë mjaft e vëmendshme në atë çka e majtë ka kërkuar gjithmonë për një vëmendje maksimale në ndryshimet klimatike apo në çështjet e ambientit. Tashmë ndoshta me atë çka në gjatërove të fundit, bëm të reflektoj atë që ka është politika e së djathës, politika e Melonit, e cila shumë herë ka kërduar të majtën, se ndoshtë apo bën një terrorizëm ekologjik. Por e vërteta është se ajo që ka pëndodhë në Itali, në këto ndryshime ekstreme, apo këto fenomene ekstreme të motit, është ajo që ka qënë dhe politika orientuese si europiana, ashtu dhe globale, se po jetojmë një situatë të pazakon të tokës, të motit, të ambientit, dhe duhet të jemi më të kujdesshëm si dhe në politikat e qeveritare apo atyre që na qeverisin.